Analistët në Kosovë thonë se takimi në shtëpinë e bardhësh me peshë për shkak të përfshirjes së zyrtarëve më të lartë amerikanë në procesin e arritjes së një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ata presin që krahas diskutimeve ekonomike të trajtohen edhe disa çështje politike. Analisti Agon Maliqi thotë se në këtë takim mund të ketë edhe ndonjë lloj deklarate të përbashkët që mund ta ketë një peshë politike. Dhe ndoshta kjo do t'i prezentohet palëve si një farë lloj dokumentës e teksti, të cilin ose mund të anëshurëm se jo, dhe diçka e njashme ndoshta si ai dokumenti në mes të Izraelit dhe Emirateve. Jo të rrimisht si përmbajtje e tekstit ku aty zotohet Emiratet për normalizim të plotë të marrëdhënieve, mirë po diçka me një farë lloj boshti politik dhe peshe politike. Kjo mund të jetë ndoshta edhe një farë lloj nënshkrimi i këtij lloji dokumenti edhe kësaj pakos bashkëmarrëdhënie ekonomike mund të jetë diçka që ndoshta edhe sjell edhe prezencën e presidentit amerikan në takim. Drejtori ekzekutiv i Institutit Ballkanik për Hartimin e Politikave, Naim Rashiti, thot për zërin e Amerikës se bisedimet në Washington do të jenë hapi i parë drejt një marrëveshje përfundimtare ndërmjet dy vendeve në muajt në vazhdim. Un kam dy shpjegime. E para është a kjo është maksimumi që është shëbatër duke bërë dhe është shumë keq, do të ishte shumë keq nëse dështon. Dhe e dyta, nëse kemi marrëveshje, çfarë do forme që merë ajo marrëveshje në shtëpinë e bardhë, do të ndërtoj kornizën e çdo dialogu tjetër me Serbisë dhe Kosovës, përfshi do të formësoj edhe dialogun e Brukselit. Kosova e Serbia muajve të fundit po përballen me trysni për të arritur një marrëveshje që do të çonte drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, por kjo trysni është parë me shqetësime shpeshherë në Kosovë për shkak të, siç e thon, mundësisë për një marrëveshje jo të favorshme. Me sa kam kuptuar, shëbat kanë pru më shumë me kanë punuar me Serbinë të negociojnë marrëveshjen. Sepse ajo do të duhet pranoj implikimet politike të marrëveshjes që përfshin bashkëpunimin drejt për drejt me institucionet e Kosovës dhe qeverinë e Kosovës. Dhe nuk ka pritet që qeveria Kosovës të ketë kundërshti dhe një marrëveshje formatit e tillë. E dyta, dërguari Grenell ka bërë qartë se kush del nga kjo marrëveshje do të sankcionohet, do të dëmtoj marrëdhëniet me Shqipërinë. Kjo është bërë qartë më parë dhe nuk e besoj që Kosova do të hyjë atë rreziku. Kështu që nuk duhet edhe mbi vlerësuar ky takim apo të rriten tepër pritjet prej tij. Gjithsesi, më shumë do të jetë ndoshta ky lloj i rëndësishëm, ky lloj zotimi politik, sepse ato fjalë në cilat pal zotohen aty, sidomos nëse ka ndonjë afat kohor, e kanë një peshë, veçanërisht si forme presionit ndaj Serbisë, sepse ky lloj angazhimi amerikan e ka rëndësinë kryesisht e presioni që i ushtrohet Serbisë për të nxituar drejt njohjes së Kosovës. Analistët thonë se një marrëveshje përfundimtare do të jetë e vështirë të arrijet brenda këtij viti, për shkak edhe të paqëndrueshmërisë politike me të cilën po përballet Kosova. Brenda këtij viti duket e vështirë. Gjithsesi, nëse do të ketë marrëveshje, mendoj që është një dritare që është deri në momentin e zgjedhjes së presidentit të ri të Kosovës, sepse deri në atë moment e kemi një farë lloj qëndrueshmërie qeveritare në Kosovë. Në mungesë të një koezioni më të fuqishëm politik në Prishtinë, duhet të shohim se si do të rrjedhin zhvillimet politike në Prishtinë pas një marrëveshje eventuale. Kjo mbetet një shqetësim natyrisht, sepse, si që kemi po këto vite, çështje dialogu dhe tema tjera janë përdorë për kalkulimet mërashme politike, për beteja politike dhe ndoshta edhe kjo mund përdoret. Kryeministri Abdullah Hoti dhe prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pas takimit në Washington pritet të vazhdojnë më 7 shtator në Bruxelles bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Për zërin e Amerikës, Leonard Shejo, Prishtinë.